Urdhro? Jo, jo, nuk ju drejtua juve. Folin parim. Folën dhe të tjerë përpara. Po, zonja Gjulameti. E nderuara kryetare, të nderuar kolegë, të dashur qytetar, sot po diskutojmë një nga temat më të rëndësishme për çdo qeverisje, buxhetin e shtetit 2025, cili ka synim jo vetëm të mbështesë zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm, po mbi të gjitha të vazhdojë konsolidimin fiskal, e po vazhdoja më tutje pikërisht për atë që të gjithë ne jemi këtu, për siguruar një mbijetje më të mirë për qytetarët tanë. Të nderuar kolegë, kjo vjen edhe në përmbushje të asaj që janë angazhimet tona për të patur agjendën europiane sa më pranë. Me bindje të plot, mund të themi që një nga sukseset e periudhës së shkuar është pikërisht konsolidimi fiskal. Të gjithë jemi koshend për dy goditje të mëdha që ekonomia shqiptare mori në vitet e fundit, e cila bëri që të ndryshonin ato parametra që prej vitesh kishim arritur të vendosnim në ato që janë shinat e ligjshmërisë, po ashtu të konsolidimit, qoftë pjesa e borxhit, po ashtu edhe pjesa e mbështetjes të gjitha atyre që humbën shtëpit për shkak të tërmetit, apo dhe atyre që patën probleme në lidhje me vendin e punës, apo dhe problematikat që kishte çdo biznes për shkak të pandemisë. Të nderuar kolegë, e thash, është një nga momentet më të rëndësishme për të diskutuar edhe efektet apo të gjitha të themi rezultatet pozitive që ka patur një proces i ndërmarrë ndër vite. Dhe tek gjova me vëmendje krahasimin e shifrave, mund ta them me gojën plot, po të nderuar, vërtet duhet krahasohemi nga periudha në periudhë, nga qeverisja në qeverisje, meqense jemi në mandatin e tretë. Por ama si mund ta lëm pa krahasuar gropën që lat në 2013-ën? Një grop e cila bëri të mundur që ato probleme të atërshme t'i kemi edhe sot. Dhe ju e keni shumë të letë të mohoni çfarë latë, por shifrat e tregojnë shumë qartë. 2013-a ishte viti kur për herë të parë erdhëm në pushtet dhe gjetëm një ekonomi me borxhe që arrinin deri 70%. Ku borxhet po flasin për ato deklaruara dhe nuk po flasin për ato të fshehura. 2013-a ishte koha kur të nderuar kolegë gjetëm një numër të punësuarish 409.000 dhe të thuash sot që punësimi është ulur, ndërkohë që shifrat janë 747.000, unë nuk e di. Shifra flet vetë, po me sa duket për ju, shifrat nuk flasin. Të nderuar kolegë, 2013-a, e thash pak më parë, ishin të ardhurat në buxhet 360.661. Të thuash sot, kur të ardhurat në buxhet janë 754.6 miliard, pra në këtë projekt buxhet, veç ju qofshi për mos e kuptuar diferencën, ku është mbi dy fish. Të nderuar kolegë, shpenzimet 2013-ën ishin 409 milion. Sot flasim miliard, flasim për 822 miliard. Pikërisht prap, veç ju qofshi që nuk e kuptoni diferencën. Të nderuar kolegë, unë e kuptoj që çdo gjë mund të ndodhi, tek flisni e përdorni të pavërtetën. Por e vetmja gjë është e sigurt, është që gjithmonë do t'ju japin përgjigje ata të cilët ju kanë votuar apo ata të cilët më pak do t'ju votojnë në 2025. Nëse ka kryefjalë, se dëgjova dhe si pyetje për kryefjalë të këtij buxheti, është konsolidimi fiskal, është rritje ekonomike që ndryshme, janë vazhdimi rritjes së investimeve, është ulje deficitit, dhe të gjitha këto tregojnë që pikërisht është në rrugën e duhur e krijon mundësi për të patur një mbrojtje sociale më të mirë, për të patur një shpërndarje të të ardhurave më të mirë, për të patur mundësi për ata që kanë më pak mundësi. E dëgjova pak më parë, si do t'i rrisni të ardhurat, kur nuk keni paketë fiskale,
Të ardhurat rriten me 20.6 miliard më shumë pikë së pari nga mirë administrimi. Dhe këtu mund t'ua them me gojën plot që ne si forcë kërkojmë më shumë angazhim të gjithë administratës për të patur pikërisht një luftë më të thelluar ndaj evazionit dhe ndaj informalitetit. Në mënyrë të tillë që të ardhurat nga mirë administrimi të rriten, jo vetëm si pjesë strategjisë, afat mesme të ardhurat që pritet miratohet, por si pjesë e angazhimit ton pikërisht për të patur një ekonomi sa më informale dhe për të vijuar me luftën ndaj informalitetit dhe evazionit. Të thuash sot nga do të vinë të ardhurat, vinë nga rritja ekonomike, vinë nga masat fiskale që pikërisht u vlerësuan mbi rritjen e pagave në administratën publike qendrore e tashmë nëpërmjet të buxhetit edhe në administratën lokale. Të nderuar koleg, të flasësh pse rritet ekonomia dhe pse investimet rriten, sepse pikërisht mbasi konsolidon buxhetin, të jepet mundësia jo të marrësh borxh për të paguar borxhin, po nëse merë borxh për të mbajtur e për të investuar në investime publike të rëndësishme dhe parakush për zhvillimin e sektorve kyç të ekonomisë, të cilat po japin të gjitha kontributet sot. Dhe prap, edhe pse rriten investime, në anën tjetër, vazhdon rënja e borxhit publik. E dëgjova pak më parë, si kemi qenë e si jemi. Po, pa tjetër, me një borxh publik 70% të produktit brendshëm bruto, e sot, në 2025-ën, projekt buxhet, projekti jon është që borxhi publik të jetë në 55.8% të produktit brendshëm bruto. Të flasër se si kemi qënë e si jemi, jo vetëm rriten investimet, por po ashtu investimet janë kryesisht në investime kapitale, zërat kryesor dhe jo në ato operative. Ndërkohë të nderuar kolegë, dëgjuam për pjesën e fondit të pensioneve. Po, e dëgjova me shumë vëmendje, si kemi qënë e si jemi. Nëse më përpara përqindja e kontributit të buxhetit të shtetit në fondin e pensioneve ishte diku te 55-60%, sot është 25%, sepse skema fal reformave për formalizimin e tregut të punës, për po ashtu dhe formalizimin e pagave, e po ashtu edhe fal politikës së rritjet pagave në administratën qendrore, e pagës minimale, e pagës mesatare në sektorin privat, jep mundësinë që kjo skem të jetë më e suksesshme edhe pse larg nga ajo që duam të arrim. Ndërkohë, të nderuar koleg, dëgjova pak më parë numrin e pensionistëve. Po si mund të arrihet, sot të diskutohet, për mënyrën se si doni të përdorni edhe shtresën e cila i ka dhënë kaq shumë këtij vendi me premtime populiste, ndërkohë që ishit ju ata që ndër vite lat një treg informal pune, ku vetëm në një vit u formalizua tregu i punës me 116.000 nga 2013 në 2014. Dhe po ata do të kenë probleme, sepse ka një gjë duke mos paguar ndër vite, do të jenë barë nesër dhe do të kenë një pension më të ulët. Por po ashtu nderuar koleg, te kjo skema e pensioneve, a ishit ju ata që të gjithë ata që për shkak të politikës mbrapsht, apo edhe për shkak të mos deklarimit të sigurime, o mos pagim të sigurime të tyre, u detyruam që të merrnim atë vendim në 2015 me pension social 70.000 lekë të vjetra? Po si mundet sot? Historia përsëritet të nderuar. Nëse nuk ka përgjegjësi, dhe përgjegjësinë e kemi treguar që e kemi ne. E treguam 2015-ën që edhe pse kemi pensionin social, edhe pse mbrojtja sociale është shumë herë më tepër nga dita që e lat ju, prap jemi në kushte që në kontribut në skemën e pensioneve ne kemi më pak se sa ju, sepse skema funksionon më mirë. Të nderuar koleg, dëgjova me shumë vëmendje për pjesën e sektorve të ndryshëm dhe se si ato kontribojnë në ekonomi dhe çfarë bëjmë. Unë jam e bindur për një gjë, nëse vijohet që të punohet me të njëjtin përkushtim, por nga ana tjetër, të kien parasysh dhe disa element që në kuadër të apo në cilësinë e relatorës së bashku me zonjën Dhima dhe përgjigjes apo edhe propozimeve që kanë patur deputetët e Komisionit të Ekonomisë,
Ne mendojmë që për buxhetin 2025, jo vetëm do të ketë realizim më të mirë, por pashu do ketë luftë më të mirë ndaj informalitetit, do vjohet më shumë për atë çfarë kryeministri sot tha, për një grup pune të mirë fillt për të rishikuar skemën e pensioneve, sepse unë besoj që tek e bëm në 2015-ën, edhe pse vështirësit dhe çështja e rritjes ekonomike dhe po ashtu çështja e konsolidimit fiskal nuk ishte në kushtet që jemi sot, në atë çfarë do të vi, unë besoj që është e mundur. Dhe jo vetëm do të jetë bonusi, si kundër e premtoi kryeministri në fund të vitit, me tre fishim për gjithë ata që kanë një pension më të ulët se 200.000, apo dy fishim për ata që e kanë mbi 200.000, po për të ripar dhe njerë, atë skem e cila për çfarë, për kë ka dalë para 2015-ës, krahasimisht me atë që ka dalë pas 2015-ës, do duhet ta rishikoj të gjithën për të arritur që të kemi përfitime shumë të drejta përkundrejt kontributeve, por ndërkohë dhe në anën tjetër një mbrojtje sociale shumë të mirë për gjithë ata që kanë kontribuar në ndërkohë. Ndaj të nderuar koleg, është fjala e fundit që dua të them kryetare. Nuk mund të përballesh me sfidat e kombit duke heshtur apo duke përballtur. Nuk mundesh dhe nuk sjell as më shumë mirëqenie, nuk sjell as më shumë barazi, por asë një qasje më të mirë për përshpejtimin e proceseve integruese. Nëse ka një moment për të bërë ndryshimin, është ky të nderuar kolegë dhe është bashkëpunimi, sepse të gjithë kemi përgjegjësinë maksimale për të votuar projekt buxhetin, por për të punuar për ata që na kanë votuar për mirëqenien më të mirë të gjithë qytetarëve shqiptar. Faleminderit.